pushoni një qast nga aktivitetet e shumta dhe dëgjoni një koment për jetën nga Dr. Harold Sala. Të rilindur, pjesa e tretë, sepse unë ju kam transmetuar para së gjithash atë që edhe mora, se Krishti vdiq për mëkatet tona sipas shkrimeve, dhe se u varros dhe se u ringjall ditën e tretë sipas shkrimeve. Letra e parë Korintasve, kapitulli 15, vargjet 3 dhe 4. Ka shumë njerëz që thonë, unë besoj në Perëndin At, krijuesin e qiellit dhe tokës. Por kur mendojnë për jetën e tyre, ata nuk janë as pak të sigurt se nëse do të vdesin, do të shkojnë parajs. Ata e njohin gjuhën dhe i kanë mësuar vargjet përmendësh, por thellë brenda vetes ndjehen të pasigurt. Sinqerisht, atyre ju mungon siguria. Dr. Guy Dufield flet për këtë çështje në një prej botimeve të udhëzuesve tanë të titulluar Si mund ta di që kam lindur sërish? Ai beson se ka 5 arsye kryesore për pasigurinë. E para, disa njerëz po mundohen ta fitojnë vetë shpëtimin, dhe kështu ata nuk mund të jenë kurrë të sigurt nëse kanë bërë mjaftueshëm për të larë mëkatet e tyre. Së dyti, disa mendojnë se janë në rregull, kur në të vërtetë ata kurrë nuk kanë rilindur. Së treti, disa kanë dështuar të merren me mëkatin në jetën e tyre, prandaj ata janë të paqartë, të pasigurt. Së katërti, disa nuk e besojnë me të vërtetë atë që Zoti thot në fjalën e tij. Këta janë ata që nuk janë mësuar me çështjen e autoritetit, kështu ata nuk i marrin seriozisht shkrimet. Dhe së pesti, disa njerëz mendojnë se duhet presësh deri ditën e gjykimit për ta ditur nëse ke mbledhur mjaftueshëm pikë për të kaluar. Të kthehemi pas dhe të analizojmë këto të pesta, të cilat mund t'ju ndihmojnë një herë për gjithmonë për ta zgjidhur këtë çështje me të cilën përballeni. Shpëtimi, thot Dr. Dufield, është një shpërblim për veprat e mira. Perëndia ka thënë, jemi të gjithë si një gjë e papastër, dhe të gjitha veprat tona të drejtësisë janë si një rrobë ndotur. Po fishkemi të gjithë si një gjethe dhe pavësit tona na çojnë larg si era. Isaia 64:6. Nëse kjo është një panoramë drejtësisë tonë, çfarë duhet mendoj Zoti për mëkatin ton? Të gjithë kanë mëkatuar dhe janë privuar nga lavdia e Perëndisë, thot Pali duke u drejtuar Romakëve. Jo. Ju nuk shpëtoheni duke u bindur apo duke u përpjekur të bindeni urdhërimeve të Perëndisë. Në të njëjtën mënyrë siç nuk mund të keni sigurinë e shpëtimit nga veprat tuaja të mira. Shpëtimi është vetëm nëpërmjet hirit. Është favori pa merituar, i pafituar dhe falas i Perëndisë. Sepse me anë të hirit jeni të shpëtuar nëpërmjet besimit. Dhe kjo jo prej jush, por është dhurata e Perëndisë. Jo prej veprave, që askush mos mburret. Letra drejtuar Efesianëve, kapitulli 2, vargjet 8 dhe 9. Të tjerët nuk janë të sigurt nëse janë rilindur sërish, sepse ata kurrë nuk janë përballur me çështjen e mëkatit. Ata duan ta anashkalojnë fajin e tyre. Ata duan të përmirësojnë vetvlerësimin. Ata duan të kenë mendime pozitive që do t'i ndihmojë ata të fitojnë kundër shpifësve të tyre. Dhe Zoti e di, ata duan të jenë të lumtur. Prandaj e bashkangjisin jetës së tyre fen. Por kjo nuk i ndryshon ata. Më tepër i bën të duken si klon. Nga përvoja ime, nëse dikush jeton me diçka që e di se është e gabuar, le të themi për shembull një marrëdhënie pamoralshme, një problem me drogën, çdo gjë tjetër që ai e di se nuk është e mirë para Zotit, ky person nuk është kurrë i sigurt për marrëdhënien e tij me Zotin. Ka akoma nga ata të cilët nuk e pranojnë autoritetin e Biblës, e cila thotë, sepse po të rrëfesh me gojën tënde Zotin Jezus dhe po të besosh në zemrën tënde se Perëndia e ngjalli prej së vdekurish, do të shpëtohesh. Letra drejtuar Romakëve, kapitulli 10, vargu 9. Ata e dinë që të tjerët e besojnë këtë dhe do të donin ta besonin, por e kanë të vështirë ta pranojnë. Nëse bëni pjesë në këtë grup, duhet kuptoni që Perëndia nuk ju gënjen. Dhe nëse ai e ka thënë atë, është e vërtetë. Ka diçka që duhet ta fiksoni mirë. Perëndia do që ju të dini se keni jetën e përjetshme. Dhe nëse ju nuk e keni këtë siguri, po humbisni diçka shumë të rëndësishme. Sapo dëgjuat Dr. Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovizhshtat.net. Do dëshironim shumë të na shkruanit në info@radiovizhshtat.net.